Na, U, pa ishim E, se s'kemi atë lozë. O vlla, jo, po nga që do lozur me njerëz që ketë njëjtën audiencë, o vlla, se na ulet audienca, vlla, për zotin. Po të futesh me njerëz me 100 veta, po të futesh me njerëz me 100 veta, bi audienca, e kupton vllai, unë kam 700. Jo, e vërtet, e vërtet. Jo, thash, jo, tash më kujtu, ishim shpar live bashkë. Ta thuaj. Ku është ajo? Ja, ku është. Saluta moj. E, mos të bën, mos të bën xhelos për Zotin e madh, që unë e kam respekt. Jo. Yo no lo podía dejar ir solo. Usha, o, Po bre. çuna, na gjuni në aviona, çuna. Mos të bën xhelos. Si s'ta- Sa se me kanë, se me kanë njeri im. Njerëz, tap tap. Po çuna, na çoni 1 milion like, o çuna. Do i kap do të 1 milion, thua vlla, s'kam arrit 600 mijë tani. Varet gjithmonë nga angazhimi i popullsisë. Nga angazhimi i njerëzve, po. Ka ardhë jetë e keqe, o Lungo, ka ardhë një jetë e keqe shumë. Për hi për robi robit. Po riqi këtu o vlla se po karikoj çik bateri se ka dalë me të kuqe, sa të veç çik ajo shenjë jeshile, e do ulem aty 2 sekonda se më kanë nxirë jetë kjo bateria. Të thosë unë, kam edhe unë e karikus. E kam dhe unë vlla, po kjo imja është prishur ajo portabile që e kështu. Po. Tre veta, rakta. O çuna! Bëjmë çik lajka, o çuna! O Adela! Po s'po del kjo shenjë e kuqe këtu, më nxiu jetën Allah. Sot s'kan gjujtje fare, a 30 dollar kam bërë vlla. 30 dollar. 30 dollar i bie në euro 28 euro. Plus merr dhe taksat. Taksat që do të paguhen pa. Zot bani mirë shok. O Selfo Qorri, faleminderit o Selfo. Po del kjo shenja këtu më nxiu jetën Allah. Kjo shenjë verdhe e telefonit, por i po e karikoj këtu në këmbë. Oh. Qa sabapi, Allah, ky kondicioneri s'po ftof mirë tani, nuk e di qa ka. Nështë bën me ndru gati. O çuna, do ta çoni 600.000 Allah. O vlla, qa do thosha unë? Për shumë va po bën këtu, ma, për ke fa mund që kalora ki? Pues está el aire, le soy mamá. Sí. Po di jo. E shkreta është shtënja aty, ti të lyp lule, a din, nështë edhe mërzitet edhe. S'ka gjë s'mërzit ajo dhe ajo. Que subimos un poco Che te passa, moj? control. No, è buono 20 gradi. S'po fto fare vlla, shumë vap këtu vlla, këtu pa kondicioner vdes vlla. E vërtet, shumë bërë. Po çuna, po eci me like vlla. ¿Se dónde o es ahí? Po valla, nëse freskuese, që pas ka një freskuse. Jo, ka, po sa s'punon. O Selfo Qorri, ka mbaru punu, s'kam takat me vlla, ditë për ditë ban vlla si ai, si vagabondi. S'kam me takat, o vlla. Thot njeri shko mbaro punë, ç'a mbaru, vdiqa ditë për ditë, ai thot. Ore qa të fusun, unë s'kam me takat, këta thon. Këta dhe nuk kuptojnë, vlla. E kuptoj, valla, po lene më, ndash, më lene live-in hapën, valla, këte e kam muaj, bllokoj zonën 5 minuta, po. Fatel Morri. Sí. Aura bien. E ma e shkreta u kall. 600.000 like, hajde o çuna, Vlora 37. O çuna na gjuni një pala avion, kam një javë s'po shikoj një herë aviona re vlla. S'më gjuajtën një aviona çuna. Qa bëhet kështu vlla? Shumë problema bo për avionin. Si s'më gjujtë një avion e vlla. Si s'ta doli në i gango këtu, o vlla, të na gjuj një avion e vlla. Po, faleminderit, Kusha, faleminderit. Po vlla, ty sa është ora? 3 e natës, apo jo? Jo, 3 vlla, në Itali, apo jo? jo për zotën. 3 e 11 minuta. Ah. Ja të ve një pala avion këtu një sekonda vlla. E, si s'ma gjujtën këta avionin, më vlla. Ha, bravo, atë kishim vazhdu mbyll live-in e më vazhdu punën. U Adem, shumë shumë faleminderit vlla, të rujt Zoti. Prit veç avionin, o vlla. Natën, e gëzuar për shumë vjet. O va, zhuja dikush i avion, se bon mu me dalë me zhujt. Hajde merri avionin Guester. Ja një sekundë, vlla, s'po e çoj dot, vlla. Po çuna, po na gjuni një avion, ara, vlla. E, s'po e fus dot avionin link këtu, vlla. Ja një sekundë, vlla. Ça i bëra unë kësaj, vlla? Një, më. Zhuja një avion vazhdojnë të një, a thash kajta këtu. Për hatë të asaj. S'po. E, Ej, sa e hallë, e që na ka zi. Ta na mund binë, fec, nas. Na gjuni në një avion, o çuna. Koro, gripi? Jo re mirë jam, po kisha qef shikoj një avion të fluturojnë, vlla. Në koro, gripi 45 gradë. Në koro, gripi kusha. 45 gradë Kolumbi me gripër. U, mos e bëra gabim, mos çova këtë gabim. E çova pa dashje, do çoj avionin, çova këtë tjetrën, o vlla. O që ngela ku të kariku telefonin Allah. Në fikë. Unë dal të karikoj telefonin 2 minuta çuna, do ulem aty Allah, një sekond. Së ka kariku telefoni. A mu shtishin 100% telefoni që se ke fillu ti të thonë. Jo, jo, po e, kur të dali shenjë verë, ajo e shilja do i ulem aty se po rin karige. Në të ta shtrioj do thonë që po i ta kariku është apo je fiksu ti. O çuna, do bëni çik like sa më shumë Allah. Hajde shkojmë 700.000 çuna. Ulu te ajo thotë, dale se po karikoj telefoni theme se më çmendët. Mos doli birra aty e çuna. S'më kapi barku e çuna. Keni lehë. Në lera hati me aman. Oj maj. Ta e zita maj. E, Lavdi, konavla. Po çuna! Follow sa më shumë lungun të vemi 50.000 o çuna! Se jeni 800 veta, Allah. Edhe i mi, ha? Ore kjo shenjë verë s'po, s'po del aty më nxiu jetën. Meti muzika, moj muzika. Pero suave. Gëzuar krejtve i rujt Zoti. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar krejtve sakt. Ka kalu viti i ri mërë. Te amo mucho. Na me datën 3 o Lungo. He? I na me, është data 3. Mm. Zje shumë na. Kure si ka mundësi re vlla, qa bëhet e vlla? Po shok, mos a shpyte ata, mos a ka i kusin përqind se ndoshta në je fiksu për zotin. Jo, jo, ja dhe i qik doli ajo. Y ahora se va poniendo, pero eh, suave, no. Vjeni aty moj. O çuna! Me ti mirë pantalone, moj. Ka zhvesh krejt, s'ka faj më, ta ta Po çuna, po ecni me like e mor burr, jemi shumë veta vlla. Po s'e çuam sot 1 milion, kur do e çojmë vlla? O dhe. Faleminderit vlla. Ti e ke, unë e kam prej gripit o vlla, mos më kesh kuptu se unë marua më mytën syra, se jena minus 40 gradë në Itali, o vlla. Ka thua? Po o vlla se jem Katerino kënej, minus 40 gradë vdisëm. Uh, andej e shumë ftohtë andej. Na myti o shok. Jo dhe mo dhe i përzim kestej, na myti. Eci me like.